Ok, si që shikoni, kemi këtë qypin. Këtë qypin. E dini ju vartë qyp? Qëfar është në? Vazo. Vazo, ose ku e dionë? S'po duke si vazo. Po, po është këshu. A, gjallje? Ok, këtu kemi disa nga konkurentët e përputhen ose ku e dionë, nga stafi, po them. Me këtë doni që të vazhdojmë parin, me ty teja? Ok, e një steja e para. I fuzim pak efektu. Ok, personi i parë. Da, kam besim të ty. Tek qy. Kam besim tek ti. Si qeshtja. Është gjinia mashkullore. Është gjinia mashkullore. Baron me i. Ok. Është nga fjeri. Ok, nga fjeri. Lejë pak të mendohet njëherë deri këtu. Nga fjeri. Qa ka kjo që? Shetsyze. Shetsyze. Shetsyze? Pa. Tet, ka të një mu shumë, e thëmë drejtë. Njerin qa e një nga firë e vishë Fationi. Bravo, e gjeti, Fationi. Okej, okay, duar të rogitje për Bartin. Dhe tani radhën e ka Bartin. Kuna? Okej. Okay. Pa, direkte ma. Okej. Okay. Mëse shiftu nga dita. Ska qëtë, nuk shohesh larë. Gjok të kuqe. Melisa. Uaj, gjithë detaj, një zgjut njërë ju tjetër. Okej, okay, Teja. Duke ti kara një bugë nga ca pasha. A, Okej. Okay. Mënd s'kishte, mënd s'donte, mënd s'kishte. Arjuni. Qyqa, okej, okay, radha. E, që tanë njërë, se dija këshonë. Okej, okay. Mos e ndima. Fita shumë plak. Okej. Kam besim të ti. Qysh mi thomre? Kam besim të këti, Bart. Me lojva, ku në kem bo shumë. Pënde shumë lajë? Po, e ty. Me mua? Andi. Qete, o, faket, në shumë. Okej. A mund të shumë? A, papioni, papioni. Papioni. Arjona. E, gjeti, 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 okej. Okay. Radha be artit. Jep, jep, jep. Twerk. White girl twerk. White girl twerk. Ana e parë. Ana e parë. Mos i merren vesh çart çifti më me sy. Mos e ngrenë shumë se duket aty ke drita, më duket. Mirë, ke çati në di po. A? Aty? Pse çka kujt aty? Ti je tash shumë sekond, kush është? A. Si mi rrit në Amsterdam, thot ky personi. Orbri. Orbri, ua, e, po që ti kuç zoti madhere. Radha jo, pa. Mhm. Shëvim pak. Kemi qep. Mhm. Një zoj. Një zot që ma caren mu shumë për putën. Sindi. I dërë dragitje. I përshëndesim të gjithë. Përshëndesim. Mhm. Qa është këse në zimi modhe? Merë gjdo vendim në përputhen. Shqipja? Jo more, Shqipja meret me gjdo person në përputhen, nuk merë vendimet. Zotëra, si mund të kërë e the, thash është se njova shën. Merë gjdo vendim përputhen. Ulca. Olsa Muhameti, i duar të rokitja kështë njëra pantonimet dhe tani Teja, nuk e di si ke marrëdhëniet me ujt? Notin e di. Notin, notin e di. Okej, okay, nuk do mbytemi. Ti Bart si ke? O, oh, si janë goca, ta shi kam përshtypjen. Mos në njëjë Teja. Do bëjmë një loj me uj, kështu që do i dali qik trupi Bartit. Pak të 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 E kemi ngrohur ujn. E kemi ngrohur. Me rezistenca. Shihemi pas fak me lojen me uj.